Unë e goga edhe kledi kundër orbit edhe italionit gjentit. Kjo është shumë interesant. Duhet mu registru kjo, duhet mu bo video, gjithë qysh. Me po prerin e orbit edhe prerin e jaronave. Prerin e kartoflit. Veç të regoni lokacionin, veç të regoni lokacionin edhe na erdhem. Valoj, jom të doja. Të doja. Qysh e rrajnë që? Të cëjom, hadë. Një, dy i prej, vaj sur shpejt e shpejt. A jena bashka? Orbi dul këtuna. A, që i prej do. Do e do. A trejta? Jo. Ky është kunder, ky. Mësë është ky kunder neve, ka është, prit. Po, kunder neve po ka. A pëse është uarë, mërë pëse të udani? A, dhe edhe që të kalli. A pëse, Gjermani që shmonu e të filmet të fort. Ku, ku veç edhe një plumë po më vynë me... me mytë. Ja, unë e të allahu, veç ku je? Mu isha me ikë, unë e më mbush, që kam gjundi dikush. Ku, ma, tenka, kam gjundi dikush me tenkë. Ti i kështu. Ma, që ku mdull tenka për para. Ti i kështu. Sentry kit. Bash jena kështu si kur heroj. Me shpat, ndorë. Që që tash të lejmruna, ishë më sandin, veç shrujti. Edhe një viktim pëshojmë. Dhe dhe ajte vo pasa? Aaa. Bravo! O gago! Tilifa! Hek tje tje. Kam shkoj... mozga! Mozga... O, mos sabre që shtu batë se në video je. Po këllë në video që shtu. Si kur lepojt kur je... lepojt kur je... O, i pishtujt mëra! Ku mbeta? Lepit kur jep lakna, hake, hake. Përbohu mërë gago? Mbas, mbas! Ku mbas? Lise, hekën. Qa ty gago, një dhejtje një imë dohët. E myta, a tjetëri, tjetëri! Ku ku një mëllet energjin e e? Ate typi më shto. Qenë që po vi? Gjueni, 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 që se, ku, që ku jom hi e, unë jom i 30, a qëllë mani derë? O, dikur që ma qëllë derën me dalë, unë e pishtujt, ja. Gaz. Gaz, gaz. A më suar farten ke që tona? A ka njerëzi që tona këtër? Për tjo, mu isha mi u dalë që tona për i basit. O, më sabre që ashtu? Që t'in kaj, e hek. Kuje, që te kry, që te, bravo. Për t'ju shkoj kështu, më bas mi u shku. Aha, jo, vala me mikë ti, jo. Ajse, tash të këthejna. Tash e bëjnë i gjirone. Tash të këthejna të prej! Troj në preva pa mdo. Din, di të bërtit. Ka o gaga që u shukat mërat? Që që zëtnija me morta. E ti ma kanë buqë. A, mo ti. Ku shukë mërë? Join parties. Ku shukë? Ku shukë? Më thire di kush me in party, po s'pëdu. E kam një, më bas me kari o kam një kej. Do të me bo një mashtrim. Edhe në prej tje dhe prejve e ku! Qer gago, ja këthej, ja këthej. Me njera, qaj nuk të prejnë mu. Kako? Që e tenka e?
Shkoj dikush bombe, veç t'jan gjes tank, jes një torte. Uuu, me eksplodun. Shkoj t'makanis. Të dhe jena tonken. Të dhe jena tonken. Hade, hade mbushu, po. Ani mena kunder të jena mor burp, se po t'kalzojmë. Si jena të dhe jena, të zhë jena. Të dhe jena, sa zhjo hjeke. Po ti hade se ti me tanka, me qka je? Aaaa, më pjesha juve me tank atë e kur jeni shumë. Ja, ja, si nëna me tank, nëna pa tank. Nëna në kom, kështu për qef. O, kjo mërë tara është ose është... Ose është me aeroplan. He, qka je ti? Dalla vërgji. Qa ja si lova? Reni, reni. O, më bast! Reni, qa ti reni. O, qa kom pështu... Kukë! Ka je ti... Gent. Të dëje të eja, të dyja. Po, të dëje të eja, të dyja, du me thonë një datë dy pjesë, ha? Tregona ti eje me kodja me qka je? A që ta shënshin një me qka je, që e njallë me heka. Ku, ku, pa pik plani e kom hek një e. Njallë me sniper të eke. Kom qanë njallë. Kreda ty, ha? Me snajpo shta? Ku o klet? Ku ku që ta pas ka fut? Kej bullet ej! Tenko, ka vjen tenko! Kej bullet ja... Ku jem beti? Ku ta... Qe stronco ku je ti? Ku o stronco? Pa ti e dhjeshe ku jam, se ti trolla. Ajde shkoj me një vras e kështu fatale. Ku që o kam gjujn me snajpa? Mu isha veç edhe njere me bo një këthim. Edhe me bombardu që aty dëjnë, se fullin. A je që aty gjen? Ja, ja. E hirko në. Ku sa njeri të dëj e? A, e? U jeti, mësi je net. Ku, ku, tashpë? Qa, shtu zemër? A, su ra mirë, si në ra mirë granatat e. Nuk jo në ra mirë granatat. Markirat mi një që aty të dëj, mos pritani. Që e onë e shtu, se jëmë në aeroplan me ti. Më ujtë, më... Po një dy pisho që të ona... Tenka, tenka. A, lërg, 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 lërg. Oooo, shkoj edhe një. Miro, miro. 3-4 sulmi, po... Ku, ku më ka kalu që këmë plumë? Rojo kletë se po t'ka farë plumë i snajpit, ku po t'kalojni? A i din se me bo me t'kap që t'ash plume i snajpit mu ose ty një tube kena me përfundu të t'ikosh. Kapituloj. Ma mëre se bona damage, 17 veç i bona. Edhe i zhiro përboj me aeroplane edhe pishdrypim. Se bol kena bombardu. Lema mu tani. Mere vla, po ta fali aeroplanin. Ti boj dhe orë, bile me në kasë, së në dhjithi, bombardarin. Machine gun, look alive! Hade, meri. Qesh, mere vla, kur kën iq. Jo, jo, zdu, zdu. Halo, prit. Edhe një do t'me marë. A si e ti, ha? Si ti? Mërë se po të shojnë e. Jo mërë s'ka nevoj për repair. E mërë ndëjnë ta. Ah, taq. Te e një një pëstoj, bat. Po, shkoj. Mërë që dënë, mërë aeroplanin. Qfarë atë rimi. Sikur ninja këm bua. Ah, don, të myta, cak, cak, po me ndrej si qka qëtona. O, bombja! Tu të më pëshef se qëtu të eja fulljon, baza e ty me menjerën, që, ndo këtë një e pash këtu, qërë ka është, ma eliminu. Markirat një e, disa të fejnë anë. Dhe i sot i markirati, ata full jo në qëtu të...
A që ti thikin? Edhe ti thikin, ta shbrojnë një. Ah, ta shbrojtën e, ku, bro, bro. Genti ko ka me kjerë, ej, herës ta shem, tja shem kjerën, avo. Hajde, hajde. Hajde, o, hajde, qua, qua. Po veç të regoj lokacionin ku je. Hajde, hajde. Delpi boze, delpi boze, ec këtona. Ku je ne jo? A i kam zonë ti ku je? Që unë jëmë të shku te... Ja, ja, së mund është me pa mu, se ti je te eja, ku je? Unë e kërqaj, a jenë në artilleria? Po dhe? A ti... A ti... A ti je që kjo? Ja, ja, ja. Kledi. Kledi, a? Ku është, a është te pema atje te eja? Po, po. Eee, që me artilleria dhe jëmë shef, del, del. Pema, faj. Kallon vetë. Që, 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 tu... Tu rate poshte. Ku që sh... Ron dy vete, ej. Ku që shpobim pjesë të cepelin. Ku shë kjoj tash? Mere një bombe ti. Mere dhe qëto. Hajde, mere me veti. Eksplodo, qa... Uuu, që remnin e! Kuk! To këta vete! Aha, qka ko... Qka u bo? Ku shë qaj? A, qërë s'kom... Me det që s'kom farë aeroplani... Me det që s'kom farë aeroplani, ose diqka... Ga, ga, po t'vim plumat! Hec, ko, hec! Gjuj, gjuj! Hec mranda që të se mos për... Meri! Mranda është të gjuj, gjuj, gjuj jashtë! Aj, që... Rruj se pice pelinit puna gjujnë. O, o, ty gen. Pasov, si sa është me tek një këllu. Aten pjetë. Që mua të më gjuj tash? Rrës të të me si ti, bisa të puna spawnë me. Ku, ku, ku shë kam gjuj mërva. Qa, të bo t'i këtu qem shep. Që, që kjo një këfar rrës tërë, treq, o kam thirë tëm, kush, ka, ka bo të më dhe kush, heki. Tëm ku unë kam thirë dikush. Po bre, ti ha të den vla, a do me arna me shutgon, a do me të arna qëtu, o? U kry. Bra, fitu.